Ju përshëndes të gjithve dhe mirë se vini në Newsroom. Kjo ka qenë java e sulmit frontal të Ilir Metës ndaj Altin Dumanit. Ish presidenti e ka etiketuar kreun e SPAK me fjalë ofenduese duke sulmuar atë se kërkon të arrestoj. Pashtu Meta ka hedhur akuza edhe ndaj partisë së tij, ndërsa në 27 prill duhet pastroj Partinë e Lirisë nga nepotizmi. Reagime kundër SPAK, por edhe kundër Metës, bëri Monika Kryemadhi. U pa them sy, je palaço. Je palaço. Ilir Meta këtë javë ka qenë në një sulm frontal ndaj Altin Dumanit, kreu të SPAK. Po thuaj se çdo ditë doli para mediave me ton të ngritur dhe me një arsenal fyerjesh ndaj Dumanit. Në një prej këtyre daljeve i zbuloi dhe arsyen e vërtet të sulmit ndaj kreu të SPAK. Do sjellësh ti demokracinë në Shqipëri? Ti injoran. Kan thonë ty amerikanë vuzësh më mburg, po kur duash ti? Edhe Amerikanë të tu. Balafaqohemi këtu, edhe në Amerikë. Shpërthimi ti lidhet me çështjen që zdije, për të cilën ka qenë më parë në SPAK e është deklaruar i patrembur. Qa presim ne? Që të thuash ti atë që digje Shqipëria që i ka vajtur 20 herë në burg në fjerë Kastriot Ismailit, për t'i thënë jep dëshmi kundë Ilir Metës, që të dalësh ti nga burgu e dhvija i këtu, se Ilir Meta nuk është kujdesur për ty, ti pse mbron Ilir Metën? Por historia e Metës me Dumanin duke se sapo ka filluar. Po Ilir Meta nga burgu do të shpërbëj atë celul kriminale që është atje, palaço. Në SPAK kanë hyre kandale dhe familjar, vjera e Metës, Fatime Kryemadhi, që kreu i partisë së Lirisë e mori në mbrojtje këtë herë. Qa prokurori e ti? Gjumon vjerën time ti, ma është peng vjerën time, ma është peng familjen time, e kujton se do marrësh Partinë e Lirisë. Përmendja e fjalëve sekuestrim dhe burg prej tij duket se tashmë ka sqaruar pse e ka vendosur të veshë rrobat luftarake dhe të qëndrojë përballë pa drojë drejtësisë së re. Dumdumani, florinë e mi, fabrikat e mia, vilat e mia, ato çka kam unë ku i kam gjitha, ti marrit, ti sekuestrojt e që poplit. Një prej akuzave që kreu i PL-së artikulojnë da i Dumanit ishte dhe ajo se kreu i SPAK ka takuar ish agentin e FBI-s me Gonigal. Dumani mohoi këto akuza si të pabaza. Unë nuk e kam takuar kur me Gonigal. Gjithçka që është në media është në vazhdim akuzave të vazhdueshme, të pabaza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk ka pasur asnjë arsye për të takuar me Gonigal. As nuk e kam njohur kur dhe emrin e kam dëgjuar pas publikimeve në mediat shqiptare. Por Ilir Meta nuk e frenoi dozën e akuzave ndaj Altin Dumanit, madje etiketoi kreun e SPAK si kushëri të një tjetër personazhi të SPAK, Nureddin Dumanit. Pse çka prisni ju të thotë kushëri i Nureddinit që ka takuar me Gonigalin? Këtë prisni ju. Afërmendsh që askush nuk e pretë. Që nuk presim në sinqeritet dhe integritet nga një papërgjeshëm, nga një delinkuent, nga një njerëz që ka hyrë shumë thellë në lojrat politike të Tiranës. Por sulmi nuk ishte vetëm ndaj SPAK, edhe ndaj partisë së tij. Për mes kapjes së në një laraske apo suflaqe gjiu nga Partia e Lirisë. Partia e Lirisë është këtu, një kështjell e pamposhtur e pluralizmit politik. Është e gatshme t'i tërgoj vendin. Kujdo që kujton se me kushurin e Nureddinit, mundet marri drejtimin e partisë Lirisë, unë jam Ilir Meta o super budalen e super taralak. Etiketuara e parë është bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, ndërsa Meta përmes ndryshimeve statutore do të kupus lidhjet nepotike në Partinë e Lirisë, do t'i jap fund të organizimit e do t'a pastroj Partinë e Lirisë nga tradhtarët çimka, siç ka thënë ai. Përgjigjen Kryemadhi i ia dha nga distanca, ndërsa ajo këtë javë shmangu mbledhjen e kryesisë ku është dhe vetë antare. Shfokusimi nga inceneratorët që unë kam kallëzuar me përgjegjësi në firmës time dhe protagonizmi bosh që janë sot shërbimi më i mirë që mund t'i bësh Edi Ramës, Erjon Veliaj dhe bandës së tyre. Për Kryemadhin, shpërthimi i bashkëshortit është për protagonizëm dhe jep orientim se ku duhet të fokusohet, si një prej krerëve të opozitës. Unë besoj se shqiptarët presin nga opozita ide, vizion dhe propozime konkrete që ngjallin shpresë dhe besim për popullin shqiptar, se si do të rrisim mirëqenien dhe sigurinë e tyre.
Filmat e vjetër me të njëjtin përfundim janë pa interes për shumicën e shqiptarve. Por siç duket, Ilir Meta nuk ka vetëm kryemadhin kundër në këtë luftë të fundit që ka shpallur brenda partisë me idenë pastrimit të PL-s nga nepotizmi. Edhe bashkëpunëtorët e saj dalin në krah, jo vetëm duke shpërndar mesazhin e saj. Endrit Brajmllari tha mbrëmjen e së martës në Rrjet Story se Meta e dinte për djegjen e mandateve, pavarësisht se ka kritikuar kryemadhin se ja kishte fshehur. Monika Kryemadhi ka hyrë në mbledhjen e grupit. Monika Kryemadhi ka kërkuar ta djegë vetëm ajo mandatin, ka kërkuar ta djegë vetëm ajo mandatin, nuk po them emrat e kolegëve të tjerë, ka qenë nën presionin e kolegëve të tjerë që nëse e djegë ti mandatin, e djegim gjithë. Dhe vendimi është më për të djegë gjithë. Ilimeta ka qenë në dinin time, Ilimeta ka qenë i informuar për këtë skenar, për ta djegë një person, një gjithë grupi. Momenti i përballjes së çiftit Meta Kryemadhi erdhi të premte në mbrëmje. Vet Kryemadhi u kujdes të paralajmëronte Metën dhe anëtarët e komitetit drejtues të PL-s se disa gjëra do ia thoshte hapur e sy për sy bashkëshortit. Un kam një gjë të qartë që parti politike do të thotë bë bashkim vullnetar dhe jo përjashtim. Ky është ligji për partitë politike që është miratuar dhe nëse ndonjëri nga ju më gjen një fjalë për nepotizmin, un tërhiqem. Shikoj një moskuptim qartë se ç'është nepotizmi. Political parties cannot be a family business. Kreu i Partisë Lirisë qetësoi të gjithë anëtarët të paktën për vijimin e karrierës politike të Kryemadhit brenda Partisë Lirisë. Kam dëgjuar tu shumë, më vin mund zyrë të mu kemi hallën e Monës, se si do na shu për Monën ti e... Po që po i ndodhë Monës, me të më s'ka Monë, Mona është zemra jonë. Mona është deputete, mund tjetë prap deputete. Përballja me votë do të jetë më 27 prill, kur anëtarët e konventës së PL-s do të duhet të votojnë për të larguar Kryemadhin nga kryesia ku ajo aktualisht bën pjesë. Nuk mund të ketë dy njerëz në një kryesi nga një familje. Por hetimet e SPAK-u duk se kanë futur në një thashë themnaj dy kampet në Partinë Lirisë të Metës e të Kryemadhit. Qëse kam dëgjuar shpesh që nga drejtues apo rreth i ngushtë i administrimit Godinës, shumë prej jush thriten dhe ju thoni distanconi nga Monika Kryemadhi se dhe ajo do shkojnë në burg dhe do ke problemet e veta, nuk më rruhet fare as për burgun dhe as për spatën. E përshëndes fjalimin e Monikës, përveç asaj fjalës që mbien kundërshtim me atë kodin e etikës. Dakordsi, por krahasuar me këto ditë, Ilir Meta u tregua pak më i rezervuar, ndërsa sulmonte SPAK-un. SPAK-u të Rollaku do të kuptoj që nuk mundet kurse si të përdor njerëz të dobët në Partinë e Lirisë, të cilëve mund të ketë sekuestruar, ku di unë, celular, mund të ketë sekuestruar, letra, mund të ketë sekuestruar, ku di unë, e tjerë. E ti përdor ata kundër Partisë Lirisë e kundër Ilir Metës. Në javën që lam pas, ish presidenti Ilir Meta lëshoi akuzat të një pasnjëshme në drejtim të prokurorisë së posaçme dhe drejtuesit të këtij institucioni. Por nga ana tjetër, mësohet se Meta nuk është në netim nga SPAK, edhe pse në drejtim të Metës dhe Kryemadhit janë kryer 15 kallëzime ku prej 6 prej tyre vijojnë verifikimet. Ish presidenti Ilir Meta, një herazi dhe kryetari i Partisë së Lirisë ditët e fundit, ka hedhur një sër akuzash dhe ka sulmuar ashpër prokurorinë e posaçme. Por nga ana tjetër, SPAK deri në këtë fazë nuk e ka të regjistruar emrin e Ilir Metës si person ndaj të cilit zhvillohen hetime. SPAK konfirmoi për ABC se deri më tani nuk është kërkuar në gjykat ndonjë mas shtrënguese apo ndonjë kontroll në banesën e çiftit Meta Kryemadhi. I vetmi kontroll deri më tani është ai ushtruar në banesën e nënës Monika Kryemadhit, Fatime Kryemadhi, ku janë sekuestruar dhe 5 telefonat celular. Kontrolli është kryer pas një procedimi të regjistruar më herët, në lidhe me një kallëzim ku po verifikohet roli i Metës bashkë me atë të Monika Kryemadhit për fshehje të ardhurash dhe pastrim parash, në lidhe me shumët e parave të disa ndryrjeve estetike që çifti i bashkëshortëve ka kryer jashtë Shqipërisë. Më herët Ilir Meta është thirrur në prokurinë e posaçme në lidhe me hetimet për dosjen Cesdia. Ai ka dhënë sqarime si person që ka djeni për vepër penale, ndërsa dosja po hetohet nga drejtuesi i SPAK Altin Dumani
dhe prokurori tjetër Arben Kraja, po kështu një tjetër verifikim, që po kryet nga SPAK, lidhet edhe me shumën e parave për lobimin e partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, për shumën prej 700.000 dolarësh. Për të gjitha këto kallëzime, janë regjistruar procedime penale, për të cilat SPAK po vijon ende verifikimet për të parë nëse Meta dhe Kryemadhi kanë kryer apo jo në një vepër penale. Tre persona u arrestuan nga policia pas protestës së dhunshme që u mbajtën premten përballë Bashkisë së Tiranës, nga Partia e Lirisë dhe Rithemelimi. Në pranga përfunduan Kevin Vidrica dhe Bernard Metaliaj, të dy 18 vjeç, për përdorim të lëndëve piroteknike, pasi hodhën molotov në drejtim të efektive të policisë dhe godinës së bashkisë. Ndërsa 35 vjeçari Franc Kaloshi u arrestua për dhunë ndaj punojësve të policisë. Organizatorët e kësaj proteste, sipas policisë, ishin Flamur Noka, Klevis Balliu dhe Tedi Blushi, në drejtimin e të cilve është tentuar të çahet edhe kordoni efektive të policisë së shtetit. Për Klevis Balliu dhe Tedi Blushin, por edhe për dy të tjerë, hetimet do të vijojnë në gjendje të lirë, ndërsa 8 persona janë shpallur në kërkim. Po kështu pas përfundimit të protestës janë kryer veprimet procedurale, duke u kthyer vendi ngjarjes, ku janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, objekte dhe sende të hedhura në drejtim të Bashkisë së Tiranës, të cilat janë dërguar për ekspertime të mëtejshme drejt kriminalistikës. Një ditë më parë edhe ambasadet e vendeve të huaja të vendosura në Tiranë i dënuan aktet e dhunës, duke përgëzuar edhe reagimin e punësve të policisë së shtetit për menaxhimin e situatës. Prokuroria posaçme përfundoi hetimet për dosjen Metamorfoza dhe i komunikoi akuzat biznesmenit Pëllum Gjoka, i shefit operacionalis Olton Bistri, ish prokurorit Gjevahir Lita, si dhe Behar Bajri dhe tre personave të tjerë. Tashmë dosja pritet të përfundojë në gjykatë, ndërsa Bajri do të gjykohet me dyshimet se ka qenë organizator i vrasjes së shtetasit Gjim Boriçi dhe në bashkëpunim me persona të tjerë ka siguruar kushtet për të paktën dy atentate të tjera që nuk janë realizuar. Nga ana tjetër edhe për Pëllum Gjokën pritet që të përballet me akuzën me dyshimet se ka kërkuar ekzekutimin e një personi në kryeqytet dhe ka dhënë ndihmën në organizimin e atentateve. Ndërsa për ish drejtorin e forcave operacionale në policinë e shtetit Olton Bistri, prokuria posaçme ka rrëzuar akuzën e shpërdorimit detyrës, por ka rënduar pozitat e tij penale, duke dërguar në gjyq për korrupsion pastrim parash dhe nxjerrje të sekretit hetimor. Nga ana tjetër ish prokurori i Shkodrës Gjevahir Lita akuzohet për korrupsion, ndërsa prokuroria në përfundim të hetimeve nuk e cilëson më si pjesë e grupit të strukturuar kriminal, duke lehtësuar pozitat e tij ligjore. Për këtë dosje është ndarë një tjetër procedim penal për personat që janë ende në kërkim, përfshi dhe të shumë kërkuarin Ervis Martinaj, por edhe për raste tjera kriminale që janë ende duke huetuar nga ana e SPAK. Hetimet nisën prej vitit 2019 pas informacioneve të siguruara nga autoritetet belge, holandeze dhe ato franceze, që zbërthyen komunikimet mes anëtarëve të grupit në rrjetin e Kroçat dhe Sky. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe 8 persona të tjerë të marrë të pandehur në lidhje me dosjen e sterilizimit do të njihen me fashikujt hetimor në mënyrë elektronike dhe pa pagesë. Gjykata e posaçme të njëjtën urdhëroi SPAK që t'i verë në dispozicion të pandehurve dhe avokatëve të tyre dosjen hetimore, për të cilën ish-ministrit ishte kërkuar të paguante rreth 1 milion lek. Pas kërkesës së drejtuar nga Beqaj gjykatës, kjo e fundit vendosi që ai të merrte 600 fashikujt e dosjes hetimore në mënyrë elektronike. Seanca e radhës në gjykatën e posaçme do të mbahet më 13 maj. Ky vendim gjykate, edhe pse nuk është unifikues, hap rrugë edhe për raste të tjera ku avokatët mund të kërkojnë të drejtën për të pasur në dorë pa pagesë fashikujt e dosjes hetimore. Por në çdo rast, do të duhet të jetë gjykata ajo që do të shprehet, edhe pse precedenti tashmë është i qartë. Pas një javë pritje e ankthi, nëna e re nga ish kënetaj Durrësit përqafoi sërish djalin e saj 3 vjeçar. I mituri u dorëzua nga gjyshja në polici dhe më pas tek ëma. Nëna e re tha se tashmë donte të përqafonte të birin, ndërsa të tjerët do t'ia linde drejtësisë. Gjyshrit dhe personat e tjerë të përfshirë në rëmbimin e fëmijës do të vazhdojnë të ndiqen penalisht për këtë vepër pavarësisht dorëzimit të tij. Ky është momenti kur Ile Gjuni bashkohet sërish me të birin pas një jave gjithanë kthe me rak për shëndetin e tij.
Gjyshe që e kishte mbajtur disa ditë larg nga ëma e dorëzoi në polici të shtunën në shoqërinë e avokatit të saj. Pasi përqafoi të birin, nëna e re falenderoi policinë. Shumë faleminderit policisë shtetit gjithëve. Policisë dorëz, edhe mediave shumë faleminderit, po tani po e ke shtëpi. Për të është i rëndësishëm ribashkimi me të birin. Vazhdimin e historisë në familjen e tyre e lë në duart e drejtësisë. Edin shteti, edin prokuroria, gjykata. Në merak për shëndetin e të voglit ishin edhe gjyshrit nga ëma, të cilët nuk gjejnë argument për sjelljen dhe aktin e rënd të krushqve. Kjo është dhuratë e Zotit që e kanë kthyer. Si keni kaluar këto ditë? Në ankth keni qenë? Pa zhum, pa kurse në ciklet. Humb një diçka të vogël edhe ngjeres para gjithë humbësh një fëmijë. Duke pas marrëdhënie shumë të mira me to. S'kishte arsye me rëmbi, me person, nga familja. Pas dorëzimit në policitë të Nipit, gjyshes Bahri e Gjunit ju vun prangat, njëjtë si bashkëshorti dhe vëllai i saj, ndaj gruas është ngritur akuza, rëmbimi ose mbajtja pengi personit. Në dëshmin edhe në polici ajo deklaroi se kishte rëmbyer të miturin, pasi donin ta rrisnin vet. Është i djali ton, mësohet të ke thënë gjyshja, ndërsa zbuloi se përgjatë kësaj jave që ishte në kërkim bashkë me të miturin, ka qenë në Kukës dhe Tiranë. U vet dorëzova për shkak të ndjekjes së policisë. Vëllai im i arrestuar dhe tjetrin në kërkim nuk kanë gishtë në këtë çështje, ka deklaruar në polici 57 vjeçarja. Këtë të diel mbahet referendumi për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Lista serbe e bojkotoi me mos pjesëmarrje, ndërsa më herët ambasadorët e vendeve të Perëndimit i kërkuan të rishurtonte vendimet për bojkot. Gjatë kësaj jave, Asambleja e Parlamentit të Këshillit të Europës rekomandoi që Kosova me fusnot të ftohet të bëhet antare e Këshillit të Europës, ndërkohë që ka vendosur të monitorojë përmbushjen e një liste të gjerë të zotimeve dhe detyrimeve që nga antarësimi i saj. Suksesi i referendumit për largimin e kryetarëve aktual të 4 komunave në veri të Kosovës u vu në pikpyetje që nga vendimi i listës serbe për ta bojkotuar atë. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Mbretërisë së Bashkuar, si dhe zyra e Bashkimit Evropian në Prishtinë, i kërkuan listës serbe të rishqyrtonte vendimin për bojkot. Duke mbështetur në të dhënat që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, ju njoftojmë se qendrat e votimit janë të hapura dhe vazhdojnë të presin qytetarët me të drejtë vote. Sipas të dhënave që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, në këto 4 komuna numri i qytetarëve që kanë votuar është si në vijim. Në Leposavić kanë votuar 46 votues, në Zubin Potok 7 votues, në Zveçan asnjë votues dhe në Mitrovicën e Veriut 32 votues. Në emër të KQZ-s i ftoj të gjithë qytetarët të komunave Leposavić, Zubin Potok, Zveçan dhe komunën të Veriut që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të marrë pjesë në procesin e votimit dhe të deklarohen nëse janë për apo kundër largimit nga funksioni i kryetarit të komunës së tyre. Pjesëmarrja e nevojshme është 50% plus një nga votuesit e regjistruar në këtë referendum. Votimet e 21 prillit nuk do të mund të organizohen sërish pa kaluar 12 muaj. Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës rekomandoi këtë javë që Kosova me fusnot të ftohet të bëhet antare e Këshillit Evropës, ndërkohë që ka vendosur të monitorojë përmbushjen e një liste të gjerë të zotimeve dhe detyrimeve që nga antarësimi i saj. Opinioni statutor bazuar në një raport të Dora Bakojanis u miratua me 131 vota pro, 29 kundër dhe 11 abstenime. 29 vota kundër Kosovës erdhen edhe nga delegat nga vende si Italia, Franca apo Gjermania. Harold Wegel nga Gjermania, nga Grupi Konservatorëve Europian dhe Alianca Demokratike. Emmanuel Fernandez dhe Anne Steinbach-Ternur nga Franca, nga Grupi të Majtës së Bashkuar Europiane, dhe Dimitri Cohen nga Italia, nga Grupi Konservatorëve Europian dhe Alianca Demokratike votuan kundër. Si vot surprizë negative ishte mënyra se si votuan deputetët italian. Pikërisht nga ata nuk e prisja një gjë të tillë, meç Italia ka njoftë Kosovën, meç kryeministra Meloni, po Salvini të kaluarën kanë pas një shëdrim pozitiv në raport me Kosovën, dhe nuk kam do një shpjegim racional, sepse ndodhë një gjithë tim, do shta kolegën dhe qeveri, mund të kënë do një informat më të plot rreth motiveve të votimit të deputetëve italian, por jam i sigurt
që nuk ka ndodhë në baza vetanake, po sigurisht ka qenë një votë koordinuar brenda për brenda partisë së tyre. Delegat hungarez dhe qipriot votuan po ashtu kundër, nga vendet e rajonit Branislav Vorenovic dhe Snjezana Novakovic Bursac nga Bosnjë dhe Hercegovina, dhe Maja Vukicevic nga Malizi votuan kundër Kosovës. Deputeti Forumit Shqiptar në Maltëzi, Nikola Camaj, reagoi pasi deputeti Lëvizjes Europa Tani, Vasilije Çarapiç, abstenoi gjatë votimit për pranimin e Kosovës në Këshillin e Europës, duke thënë se marrëdhëniet brenda mazhorancës parlamentare do të rishqyrtohen. Përveç Çarapiç, i cili abstenoi, pro votoi Boris Mogosha nga Socialdemokratët, ndërsa kundër Maja Vukicevic nga Partia Popullore Demokratike. Ndërsa Partia Opozitare Maqedonase, VMRO-DPMNE, bojkotoi asamblen parlamentare të Këshillit e Europës. Deputeti Aleksandar Nikolovski, nënkryetari i VMRO-s, dhe zëvendës i tij Vlado Misailovski nuk shkuan fare në Strasburg për të marrë pjesë në sesion. Serbia reagoi duke thënë se do të luftojë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Mandatari për formimin e qeverisë së re serbe, Miloš Vučević, tha se nuk kishte shumë hapësirë për manovrim, por nuk ka tërheqje dhe nuk ka dorëzim. Pakor pas votimit, Serbia bllokoi në kufi disa autobuz me qytetarë të Kosovës. Mbi 300 qytetarë të Kosovës që u bllokuan në pikën kufitare Serbi-Kroaci u liruan pas 24 orësh. Kryenegociatorët e Serbisë dhe Kosovës, Petar Petković dhe Besnik Bislimi, u takuan përsëri në Bruksel të njëjtën për dinarin. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak kishte deklaruar se priste që të dyja palët të kishin një qasje të orientuar drejt zgjidhjes. Në fund, Serbia ka pranuar që të kthehet te ajo pikë ku është dashur të jemi sot, rrjedhimisht që në takimin e ardhshëm të diskutojmë kryepunkt ekskluzivisht mbi propozimin e palës evropiane. Kandidati për president nga Fronti Evropian në Maqedoninë e Veriut, Bujar Osmani, deklaroi këtë javë se ky koalicion është vazhdimësi e betejave të njëpasnjëshme, të thyerjes së kalave të monopoleve etnike. Fronti Evropian është një ide e mirë, është një ide e madhe të cilës i ka ardhur koha. Një urtek i cili ka bërë bashk ëndrrën e secilit njeri në këtë shtet, për barazi, për drejtësi dhe jetë të begat në Bashkimin Evropian, deklaroi ai. Në Kroaci, partia në pushtet HDZ fitoi shumicën e vendeve në parlament në zgjedhjet e së mërkurës, por përballet me bisedime të vështira për të siguruar një koalicion qeverisës. Bashkimi Demokratik Kroat i kryeministrit Andrej Plenković fitoi 60 vende në asamblen prej 151 antarësh, ndërsa koalicioni i socialdemokratëve të presidentit Zoran Milanović 42 vende. Ishte gjithçka e përgatitur për Newsroom. Faleminderit që na ndoqët. Bashkëmirupafshim.